Sebastian Sosa mund të rrezikoj takimin me Teutën. Sulmuesi uruguajan ditën e djeshme ka ndier shqetësime dhe për këtë arsye ditën e sotme ka zhvilluar një stërvitje të diferencuar dhe ka qenë vazhdimisht në kujdesin e mjekëve. Kuptohet që ky lojtar ashtu si dhe sezonin e kaluar edhe si vjet konsiderohet pika më e fortë e vllaznisë në sulm. Stafi teknik i Kuqebluve, por edhe ai mjekësor shpreson që problemi muskular i uruguajanit 21 vjeçar të mos jetë i njëjti me atë që ka patur pak kohë më parë dhe prej të cilit qëndroi disa muaj pa luajtur. Kjo do të ishte fatale për ekipin Shkodran sepse ai sa ka ardhur në formën e tij më të mirë, madje po i shërben shumë edhe skuadrën në manovrën sulmuese. Deri më tani ka arritur të shënojë 3 gola pikërisht në takimet kundër Tërbunit, Bylisit dhe Skënderbeut. Pra 3 gola në 4 ndeshjet e fundit, çka tregon se sulmuesi po kalon një formë shumë të mirë sportive. Në rast të një mungese të tij në ndeshjet e ardhshme, kjo do të ishte një problem i madh për trajnerin Grima. Megjithatë, stafi mjekësor shpreson shumë që të bëjë më të mirën në mënyrë që Soza të jetë i gatshëm për takimin me Teutën.